Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mje e pohojnë, vetëm 7 ara në ditë trajtojnë këto probleme shëndetsore. Përveç shie së shishme, arat na furnizojnë me energji dhe ofrojnë shumë përfitime shëndetsore. Shkenca pretendonë se vetëm 7 ara në ditë mund të lehtësojnë, ndjeshëm, shenjate plakjes, dhe të mbrojnë nga një sërë së mundi të tjera. Brightside ka renditur disa përfitime kryesore që do të marrë organizmi juaj nga konsumimi arave në dim. Ato ka në aftësinë të mbrojnë në zemrën. Arat janë i burimi shkëllqyër i lëndëve ushqyëse të vlefshme. Ato përmbajnë antioksidant, acidoj ndyrore cilësore, hekur, kalcium, magnes, fosfor, zinc, mangan, selen dhe vitaminën B, E dhe K. Përmbajnë acid alfa linolik një dhoj acidoj ndyrore omega 3, që gjenë në vetëm në bimë dhe lua një rol të rëndësishëm në mirë mbajtjen e zemrës. Arat nikmoj në ruajtja në niveleve optimale të insulinës në gjak, e ulin kolesterolin dhe trigliceridet, nërsa një numëri madhi fitonutrientve ndihmon trupin të loftoj e plakjes, prostatës, sëmundjeve mundjeve neurologike, madje dhe inflamacionit. Largon stresin Sasit e lartat acideve ndyrore omega 3 që gjendë të arat e bëjnë një ushqim të shkëllqyër për trurin. Kto e dihet se ndihmojnë në reduktimin e simptomave të depresionit, hiperaktivitetit dhe sëmundjeve të Alzheimerit. Arrat dhe vaji i tyre gjithashtu kontribuojnë në uljen e niveleve të stresit dhe uljen e presionit të lartë të gjakut të shkaktuar nga stresi, pohojnë në shkencëtarët. Largojnë rrudhat, zbokthin dhe parandalojnë rënien e flokut. Vaji i arrave përveç përdoren në diet, hidraton, rinon lëkurën dhe rrudhat, trajton zbokthin, rënien e flokut dhe yndyrën gjenden me shumë të produktet të cilat janë të shkëlqyra edhe përvaj masajimi. Por qëfar ndodh me organizmin tuaj nëse keni vendosur të konsumoni ara për shdotit? Arat ka në dyfishin antioksidantve në krasimet të gjitha arorët dhe tjerë, dhe qlirojnë organizmin nga radikale të lirat të cilat dëmtojnë e qelizat dhe shkaktojnë në sëmundje. Si pas ekspertve, arorët janë gjithashtu të pasur me acide ju ndyrore, vitamina dhe proteina. Me gjitha të ekspertët e ushqimi që pjegojnë nëse njerëzit nuk marin arorëm njëftueshë. Një studimi fundit të cilit i referohemi doli në përfundim se njerëzit duhet të andë papën të të tara në ditë. Si pas të dënave konsumimi arorëve për andalonë së mundin e zemrës, diabetin e tipi 2 dhe për andalonë radicalet e lira. Në veçanti, ngrënja e të tarave në ditë jubërën nga së mundit e zemrës. Ndajot u konsiderohen një ndërushqimet më të shëndechme pë përveç sa të pasur me shumë antioksidant, ato përmbajnë në fibër protein, vitamina dhe minerale. Arrat janë të mira për shëndetin mendor, gjithashtu janë edhe të pasur me antioksidant. Një nga aspektet interesante të arrave është roli tyre në përmirësimin e shëndetit mendor. Arrat ndezin plot 30 transmetues nervor të trurit. Një studim amerikan analizoi përmbajtjen antioksiduese të 10 arrave të ndryshme. Nga të dhënat, autorët e studimit zbuluan se arrat ishin më të pasura se kikiri këtë bajamit fistike dhe arorët dhe tjerë. Si pas tyre, antioksidantët që gjënë të arat janë në 15 erë më të fuqishëm se vitamina E. Njerëzit i një shmangin arat me denën ato përmbajnë shumë i ndyra. Por këto i ndyra janë në poli të pangopura, monot të pangopura të cilat në brojnë e në enë gjakut. Shkencëtarët Amerikanë shpjegojnë se mjaftojnë në disa ara në ditë për të marë përfitime maksimale. Si pas tyre duke ngrënë të të ara para buke e njeri u du të mbasë peshën e tepër, sepse ara të nëzisi ndjesi në ngopje sa gjatë. Duke konsumuar teta dit, të bosh, para ngrënjës, do të ara gjdo ditë, më stuma kumbosh, para ngrënjes njeri u du të përfitoj protein mineralet ndryshme. të ndryshme. Ara janë të pasur me kalium, magnes, fosfor, ekur, vitaminën C dhe B, të cilat e mbrojnë organizmin e bëna të më të fort dhe jofrojnë ati shumë vlerat të rëndësishme. Arrat janë ndër ndërarorët më të mirë për shëndetin e njeriu. Ato përmbajnë një ndyra të shëndetshme, vitamina, minerale, antioksidant dhe enzima të tjera për organizmin tuaj. Gjithashtu, arrat një në kryesisht edhe për rëndësin e tyre në mbrojtje në shëndetit të saj më ndorë. Format të tyre të njash me matët të trurit tregojnë një lidhje të ngush që ato ka. Jo më kotë konsumi regull të arrave forcon kujtesën dhe përshpeton edhe përqimin e sinjaleve nërvore. Nëse arat janë ndër arrorët tuaj të preferuar, zbuloni përfitimet më të mëdha që ofrojnë ato në shëndetin tuaj. Arat janë të mira për stomakun. Mirëmbajtja e shëndetit të stomakut duhet papritur që të jetë gjithashtu shumë e vlefshme edhe për të gjithë organizmin. Mikrobiomi e stomakut ka nevojë për probiotik dhe probiotike që ruajnë balancën e bakterieve të mira dhe atyre të këqija. Ekspertët thonë se arrat shërbejnë si probiotik berisin volumin e bakterjeve të mira në stomak, grënje e regull të arave parandalon inflamacionin, ishëmin dhe problemet tuajat të, të zorës dhe trash. Arat janë të mira edhe për të rënë nga pesha. Arat përmbajnë në kalori dhe me gjitha të janë të pasur me fiber, e cila mban të ngopur për një kohë më të gjatë dhe do të përshpetoj e kështu shëndetin dhe metabolizmin tuaj. Studime tonën se arat janë ideale edhe për rënë nga pesha nëse konsumohen me maturë. Arrat përshpejtojnë në digjene i ndyrna vëdhja more dhe frenojnë oreksin. Si që dini, arrat janë në mjaftë të vlefshme për shëndetin e trurit. Si që cekëm edhe me erët, arrat konsiderohen si një nga ushqimet më të mira për shëndetin e trurit, sepse janë të pasur me acide e ndyrore omega 3. Konsumje 10 gram arra në ditë përmirëson aftësi në reagueset të trupit, në përpunimin e informacionit, kujtesës dhe përqëndrimit. Duke që nësë ato janë të pasur me antioksidanta, acide indirore, polit, pangopura dhe substanca që luftojnë inflamacionin, ekspertë të thonë se duhet të konsumoni një ditë në të mirë të trurit tuaj. Ato nga talësojnë dhe pengojnë në plakin e parakoshme të trurit dhe ullën rezikune problemeve nervore në fazën e më vonshme të jetë të suaj. Egzistojnë në shumë arsye përse duhet i bëni pjesë të përdiqme të djetës suaj urshimore ara. Duke konsumuar vetëm 5 kokra ara në dit mund të ndryshoni shëndetin, përfitime shëndetësore që mund t'i keni duke konsumuar ara në gjdo dit janë, zvogëlloj në belin 1 cm, zvogëlloj në mundësi në përshvillimin në sëmundjeve në zemër e përmirsoj në gjithashtu edhe shëndetin e trurit zvogëlojnë nivelin e kolesterolit, rrisin numrin e elementve jetësor, ullin reziku e prekes nga diabeti dhe ullin zhvillimin e sëmundje dhe forcojnë në kockat, lëkurën dhe flokët. Por qëfar ndodhë vetëm pasi keni konsumuar arra? Ndikimi arave në organizëm është aqimalë sa disa persona e ndjejnë vetëm 4 orë pas konsumimit të vlerave të tyre. Arrat për atë kohë mund tjene gjithashtu edhe element të vlerave ushqyese, materjeve dhe vitaminave për trupin. Arat janë të një ura edhe për stabilitetin kunder stresit. Antioxidantët që përmbajnë arat forcojnë në zemër, ullin sulmet e mundshme në zemër. E ndyrë ato 3 zvogëlojnë në ndjenjë në depresionit dhe simptomave të tjera të problemeve në organizëm. Organet fillojnë të punojnë në mënyrë efikase duke parandaluar dëmdimin arterial dhe efektet të tjera të dëmshme shëndecone. Nëse konsumohen në mënyrë të moderuar nuk do të shkaktojnë në shëndoshje. Por gjithashtu do të stimuloj në shëndetin tuaj dhe do të ofroj në shumë vlera për rritjen e vlerave të ti në organizëm. Ara dhe bajamet janë në dy loje të një të arorve që janë të mbushur me vitamina minerale e ndyra të shëndechme të vlevshme për zemrën, Ndërsa konsumimi i tyre arin të ofroj edhe shumë vlera të një pas që organizmi juaj ka shumë të efektshme sidomos në jetën e ti. Arat përmbajnë proteina, vitamina dhe acide yndyrore, lektinë dhe yndyrat të shëndetshme. Arat përmbajnë sasi të lartë të vitaminës B6, folat dhe tiamin. Gjithashtu arat përmbajnë dhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, magnes, fosfor dhe hekur. Acidit yndyrore omega 3 që gjendën në shumit dhe të arat, zhvillojnë të truri dhe përmirsojnë kujtesën dhe proceset të tjera, duke luftuar edhe depresionin. Omega 3 dhe omega 6 janë në dyacide ju ndyrore që nevojtën trupit për të rritur qelizat, për imunitetin, gjakun dhe parandalimin e sëmungjeve. Sëmundit koronare të zemrës lidhen me nivele të lartët të kolesterolit. Arat, falë prezencës acideve omega 3, ullin nivelin e kolesterolit të keqë. Vaj arave përmban biotin, kalium omega 3, omega 6 dhe 9. Këto element forcojnë në folikulat e flokut, evitojnë në rënjën dhe trajtojnë në zbokthinë ara ka edhe veti kundrë dhe mba larkë infekcione. Vitamina B së bashku me vitamina E janë antioksidues kryesor. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshilan nga mjeku i uaj, ose ofru e si kujdesi të uaj shëndetsorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakin dërveprimet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni të like. Dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë të të uaj.